Ka qënë duke ustuar nga shkodra në drejtim të Komanit, kur 22 vjeqari me inicialet ZL, që po lëviste me automjetin Land Rover me targ AA 126 kr ka humbur kontrolin duke përfunduar në një humner. Kjo shkurre ka penguar automjetin tip Land Rover që drejtoj nga 22 vjeqari me inicialet ZL që të përfundon të në ujrat e Komanit. Aksidenti i cilin doli pikërish në këtë zonë në qafën e komanit dhe automjeti i përfundoj në një humne rrëth 20 meter, erdi si pasoj e humbjes së kontrolit, ndërsa 22 vjeqari po i drejtoj zonës së komanit. Ky segment rrugor vion për i vite shqiet një problemi theksuar jo vetëm për banorët e zonës, por dhe për ulltarët e shumë që i drejtojnë këture bukurive, për shkak se rruga e amortizuar ka qënë tërsisht jashvë mëndje së strukturave shtetrore. Iriu ka bërë tentative në fundit të frenoj, kur goma mjetit ka ishen bi një prej bordura vansore të rrugës, por shdo gjë ka ishen e kotë pas nga vrulli i shpecis, mjeti ka rënë humner, duke kryer disa rukullisje. Dyshojt se pas ka kaluar këthesen për para vëndit e aksidentit, si pasoj e shpecis, por edhe vëmëndjes humbër, a i të ke dal nga rruga, pa mundur ta kontroloj automjetin. Ka ishen zhurma e kryuar nga kjo aksident që është dëgjuar nga një bari i zonës, i cili ka shpejtuar të jam dimën e partë të rjotë. Jam kënë me shpinë për shkuj kam një fejnët si ro makina të e kam hezë. Po, kam në gjufë krisëm në makinës. Kam hezë vrapë, i kam do një me në shpetë, e kam përku në zemër, i kam bo fërmarë dhe në gujë, e murë pak vedin, kam lej mua bëllonësin, atëri për fatë mirë e rri makinë edhe e kam një shkodër. Ka probleme këto, rruga shumë e prishme, nuk ka vogu shdo shtetim këtë rrugë, këtu ka edhe jënë turista, shkilet kër rrugë, rruga nuk ka shumë e mija. Alonë ma zdoret. Iriu i cili po transporton të ushime në zonën e Komanit, pasi punon të në një agencij turistike, aktualisht ndodhe në spitalin e Shkodrës në nënkujdesin e bluzave të bardha dhe paracitet në gjëndje kritike për jetën, plaget e marra janë të shumëta, ndërsa policia e cila mbriti në vendjarje, një sietimet për e plot të shkajqive dhe aksidentit. Rruga Shkodër Koman, e amortizuar dhe pas një investim prej vitesh, është një kërcënim serios për jetën e kalimtarve, por edhe turizve të shumë që i drejtohen zonës.